Shoqata Shpat organizoi konferencën e dytë për vazhdimin e aksionit për mbrojtjen e vlerave profesionale, etike dhe cilësisë, sipas standardeve ligjore që zbatohen në profesionet e mirëqenies dhe artit trupor në vendet e Bashkimit Evropian. Eksperienca gjermane, italiane dhe situata në Shqipëri. Është vijimi i aksionit për të implementuar dhe për të vënë në zbatim ligjin që një salon të shërbimit të estetikës apo parukerisë, të mirëqenies dhe artit trupor të ketë me patjetër një mjeshtër. Kjo është një nevojë e pashmangshme e tregut. Jemi shumë afër të vërtetës, jemi shumë afër realizimit dhe ky duhet të jetë lajm edhe për pjesën më të madhe të estetikës dhe parukerëve që ushtojnë veprimtarinë. Duam që edhe Shqipëria të ketë të njëjtat standarde me ato që përkojnë në Bashkimin Evropian. Cilësia është primare për ne dhe prandaj jemi sot këtu. Kjo do të ishte vetmja mënyrë për të aplikuar si duhet rregullat evropiane. Në këtë konferencë morën pjesë përfaqësues nga dhoma kombëtare e zejtarisë në Shqipëri, përfaqësues nga dhoma e zejeve Gjermani, specialist bukurie italian, përfaqësues nga Ministria e Ekonomisë dhe Financave, përfaqësues të lartë të Bashkisë së Tiranës dhe Shoqëria Gjermane për Bashkëpunim Ndërkombëtar.